identifikojmë neve me këtë zonë duash që kjo pjesë e lumit do rehabilitohet, shumë nga të dyja anët, pjesët e lumit që do të thotë duhet të zgjojë një lloj filtri në ato urën e Lena Bregas që atje ku ishin edhe kushtat e plerave në mënyrë që të mundet të pengohet ardha e mbeturinave për te zonës nga atje në këtë zonë që është rehabilituar, që le të themi duket pas më pak të pavarësisht se ujit përsëri ka disa ndotje, por kjo është zona e Lena Bregas që i sill këto mbetje.